Në Prime-in e kaluar, në shtëpinë e Big Brother, ndodhi një ngjarje befasuese dhe tejet emocionale, që tronditi jo vetëm banorët, por edhe të gjithë publikun përmes ekraneve të tyre. Ledion Liço, prezantuesi i njohur i programit, u fut brenda në shtëpinë e Big Brother me një pamje të rënduar dhe vendosi të ndajë një lajm të papritur dhe të hidhëruar me banorët, përqendruar veçanërisht tek Xhibani, një ndër personazhet më të dashur dhe më popullorë të këtij sezoni. Me zë të dridhur dhe me një ton shumë personal, Ledioni komunikoi lajmin se babai i Xhibanit ishte shtruar urgjentisht në spital pas një situate mjaft të komplikuar dhe shqetësuese. Menjëherë pas marrjes së këtij lajmi, Xhibani pati një reagim thellësisht emocional. Filloi të qajë me lot, duke treguar lidhjen e fortë dhe të posaçme që ka me babain e tij. Ai u përgatit menjëherë për t'u larguar nga shtëpia e Big Brother, me shpresën e vetme për t'u gjendur pranë babait të tij në këto momente kritike. Ledioni përveç lajmit të vështirë, ndau me publikun edhe disa detaje inkurajuese, duke konfirmuar se babai i Xhibanit ndodhej në gjendje shëndetësore relativisht të stabilizuar, gjë që solli një farë lehtësimi tek të gjithë. Në orët dhe ditët në vijim, informacionet e mëtejshme konfirmuan përmirësimin gradual të gjendjes shëndetësore të babait, duke dhënë shpresë se ai shpejt do të jetë plotësisht mirë dhe do të dalë nga spitali. Ky moment i papritur ngriti shumë pyetje dhe spekulime në publikun e gjerë, duke përfshirë edhe mundësitë e rikthimit të Xhibanit në shtëpinë e famshme të Big Brother. Produksioni i programit tradicionalisht ka treguar ndjeshmëri dhe mirëkuptim të jashtëzakonshëm ndaj situatave personale dhe familjare të banorëve, duke i dhënë gjithmonë përparësi njerëzores përpara spektaklit televiziv. Vendimi përfundimtar për vazhdimësinë e rrugëtimit të Xhibanit do të varet nga shumë faktorë, duke përfshirë gjendjen shëndetësore të babait, dëshirën dhe gatishmërinë e vetë Xhibanit për t'u kthyer, si dhe rregullat dhe procedurat e brendshme të produksionit. Po ju, çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të na bëni like dhe subscribe.